أستغفر الله. افعل مدروم الله تبارك وتعالى اطيف المدروم بيتي فعل يدن ديه مكركم افعل مدروم الله عز وجل يفلزر أشتو سي شفالم درويا يفتن تين في لي من الليبريت كرثا الحمد لله رب العالمين سفالم دريمة تاكوين فتم الله زوتي تبوت ربي بويو لزر فالم دريمة الله جل جلاله أشتو سي شفالم درويا يفتن تي دي تنكور كروي تشيلين ذا توكن ذا ثا الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور فلم دريمتي تكون فتم الله أتي تلي كيو يتيت إذا توكن ذا فندوسي إرسيرت إذا دريتن بويو لزر فلم دريمت الله تبارك وتعالى برمرسين إيمانيت فلم دريمت الله جل جلاله برمرسين إسلاميت فلم دريم الله سبحانه وتعالى برمرسين قرآنيت افالم درويم الله جل وعلا اتسلنا كمونسو كمجوه تونا تشيبتم شهادت لا إله إلا الله نايكا مونسو يا الله تبارك وتعالى كنكتو مومنت اذا نكتو چاست تيمين يشتفي بريشتفي يبت الله عز وجل دوك يديو آيتت الله سبحانه ذا ثانية پیغمبري صلى الله عليه وسلم ذا دوك ابريد نفارس بي فارز بيت الله تاج نمازي جماس O ju robërt Allahut, po të mos kishte dasht Allahu subhanahu wa ta'ala, që unë edhe ti, ti bëjmë sejdë ati gjelle gjelalu, që bali in të bje në sejdë për Allahun subhanahu, dhe të themi subhanahu, robbi el a'la, dhe të jemi në vendin më të afër që robbi është me Allahun, po të mos kishte dasht Allahun e kur nuk do t'i kishim bë sejdë ati. O ju robërt Allahut jetëm në një zeman që ka më shumë se 6 miliard njërës në tokën e Allahut. Miliarda prej tire jenë o ju vlëzë që adhoren kryqin, e të tire që adhoren budën, e të tire që adhoren idhuj të ndryshëm. E Allahu subhanahu wa ta'ala në ka zjedhë në mesin e gjithë atyre kryesave që ne të adhorem Allahun e vërtet Zotin e qive dhe të tokës subhanahu wa ta'ala. O ju robërt Allahut, falemderimin dhe Allahut azze u gjellë është fjala e fundit të cilën do të thonë banor të mahsheri ditën kur do të dalin para Allahut azze u gjellë qofshin ata besimtar apo pa besimtar thot Allahu subhane wa ta'ala wa kudhje bejnahum bil haqqa wa qile alhamdulillahi rabbil alamin dhe atë ditë të madhe do të jipe gjikimi i drejti Allahu subhane wa ta'ala pra do të bëhet dita mahsherit dhe të gjithë krijesat pa përjashtim do të thonë falemderimet i takojnë Allahut Zotit të botrave. Atu vallë ju vëllezër, edhe ato të cilët do shkojnë për në zjarrin e xhehenemit, ta falenderojnë Allahun po vallahi. Do ta falenderojnë atë Allah xhelle xhelalu, të cilin nuk e falendëruan në tokë. Paqja dhe mëshira e Allahu xhelle wa ala qofshin të gjitha për Muhamedin, të birin e Abdullah sallallahu alaihi wasallam, atë pejgamber o ju vëllezër që Allahu subhanahu wa ta'ala e zgjodhi në mesin e njerëzve si mbartës dhe kumtues i mesazhit të fundit që Allahu kishte për t'ia thënë njerëzimit. Atë pejgamber o ju vëllezër që na i mësoi kush ishte rukuja dhe sejdeja. Atë pejgamber o ju vëllezër që na i tregoi kush është nana dhe baba. Po vallahi o ju vëllezër, a jetojmë ne në këtë tokë dhe e dim ne se çka është duke ndodh apo jo? Shkoni dhe jetoni në përvendet e Perëndimit dhe aty ku nuk ka iman dhe besim. Edhe shihni se çka bën fëmia për prindin e tij dhe të shohim ne se çfarë traditë islame të mirë kemi dhe çfarë respekti bëjmë për prindërit, ashtu siç na mësoi dhe na tregoi hoxha. Paqja dhe mëshira Allahu që për atë pejgamber të madh o ju vëllezër, që natën edhe ditën ecte në rrugët e Mekës dhe i thonte atyre: Ja qaumi qulu la ilaha illa Allah tuflihu. O popullim thoni be shahadetin la ilaha illa Allah që të shpëtoni. O ju robërt e Allahut, që ditën kur hipi në këto hutbe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wallahi nuk jen ngrit këto hutbe. Atë ditë kur jenë ngrit, vetëm që të madhërohet Allahu Azze o Gjell, dhe vetëm që të falemderohet a i Subhane o Teala, pra qëllimi në fillim edhe në fund, nga këto fjalime të cjetë imbajnë hoxalarët, është që ne të falemderojmë dhe të madhërojmë Allahu në madhë të bareke o Teala, për gjithë të mirësi që ne i ka dhenë. Andaj, dijeni o ju vëzër, se prej ibadeteve dhe adhurimeve më madhështore, Në përmjet të së cilave çdo njëri prej nesh i afrohet Allahu subhane, është adhurimi i falemderimit,
edhe të thënurit elhamdulillah për atë Allah gjelle gjelalu. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an, wa kum mina shakirin, dhe bëhu prej falemderuzve. A nuk meriton aja Allah gjelle wa ala i cilin a kryoj që ne themi elhamdulillah? A nuk meriton aja Allah të barë kjo tala i cilin a furnizon natën edhe ditën e që ne të themi elhamdulillah? A nuk meriton aja Allah të barë kjo tala që ne i ka dhanë këto prinder që ne themi elhamdulillah? A nuk meriton aja Allah të barë kjo tala që ne i ka dhanë dhuratën më të mirë në jetën e kësi dunja? Ja është fëmija që nëse e shpenzojmë pasurin e dunjas, që Allah të tje fëmi, nëse Allah ka caktu që ti mës kesh fëmi, nuk do të kesh. A i subhane vë tjala të adhuroje atë, a nuk meriton a i gjellewale të themi elhamdulillah. Thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala le jërda anil abdjen jëkule l'eklete fe jahmedahu alaiha. Me të vërtet Allahu gjellewale gëzohet dhe knaqet, kër në njëri për nesh e anë një cofë ushimi dhe i thot Allahut elhamdulillah, dhe e pin një glanko ujti dhe i thot Allahut elhamdulillah. Po ju vlezër ati ta kon falemderimi në qijë dhe në tokë. Të ndëruar vlezër, ne jetojmë në për shtëpia tona. Në momenti që dalim nga një dhomë për një dhomën tjetër, ndalim rrimën për arsye se themi që rrima është shumë shtrejnë. Po këtë diell i madh që lindë në lindje dhe perëndon në perëndim, gjithat energji që e hargjon rrimën apo shpenzimin e energjisë madhështore që e derdhën këtë diell, kujt duhet ne t'ja japim dhe t'ja paguim? Allahu xhelle xhelalu me një fjalë elhamdulillah. Andaj ju robër të Allahut, i ngrat edhe i mirë edhe i shkret është vallaj ai njeri i cili jetoi në faqen e tokës dhe një herë nuk diti thit thot Allahu subhanahu wa taala, falënderimi të takon ty o Allah. Pastaj dijeni ju vëllezër gjithashtu se një prej shkaqeve kryesore që të shpëton çdo njeri prej nesh, nesër kur do të dalim para Allahut azza wa jalla nga dënimi Allahu subhanahu wa taala se të gjithë jemi mëkatar, është që gjuha jonë të jetë e lagur vazhdimisht me fjalën elhamdulillah. Dëgjojeni Allahun xhallahu ala se çka thot në Kur'an: Ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Si ka mundësi që Allahu të dënon një rob gjuha të cilët është e lagur me fjalën elhamdulillah? Wa kana Allahu shakiran alima, dhe Allahu është i vetë falenderuar edhe i gjithdijshëm subhanahu wa taala. Sikur Allahu do na tregon me fundin e këtij ajeti, jo që Allahu ka nevojë për falënderimin ton. Ai është i vetë falenderuar në qiellin e tokë subhanahu wa taala. Ai ka melekët, numrin e të cilëve nuk e di askush përpos Allahut. Natën edhe ditën e falenderojnë Allahun. Nuk është nevojtar Allahu për falënderimin ton, por ne o vëllezër jemi nevojtar që ta falenderojmë atë Allah xhallahu ala. Dhe kjo është më e pakta e moralit, që duhet ta ketë dikush ndaj dikujt që të ka bënë një të mirë. E nuk ka vallahi në faqen e tokës e në qiellin e tokë që të ka bënë mirë më shumë se sa i madhi Allah xhallahu ala. U kujdes për ti kur ishe në barkun e në nastande, u kujdes për ti kur dole në faqen e tokës, a i kujdeset për ti o ju vëzër edhe ti kur nuk kujdesesh për veten tënde në kohë kur jetë duke flejt, Allahu xhallahu ala kujdeset për të gjithë ne. O ju vëzër, nëse i thuhet ndonjërit për nesh, si je duke u ndjet tash në këtë moment? Unë jemi bindëm se çdo njëri do thot elhamdulillah, imi në një xhami duke dëgjuar një ligjerat. Me vëtëri Allah të ka dhenë fëmi, ti Allah të ka dhenë të afer. Nëse tash për ju vlëzër në këtë moment dhe në këtë qast, një afer me ytë të bënë telefon nga Amerika, edhe të thot të Allah të jemi të rea, e i dhe të këthemi njëri për të aferve të tu me një aksident edhe vdicim. Wallahi, nuk do të bëhesh rahat, edhe do të dalish për gjamis, edhe kjo është shumë e natyrshme, që do të thot të ju vlëzër Allahu i madh xhalla uala, jo që kujdeset për ne dhe atë që e kemi mbrenda në trupin tonë, pa i kujdeset edhe për fëmijët tonë, që ne të jemi rahat këtu ku jemi. A i kujdeset për të dashurit tona që ku jemi, që ne të jemi rahat. Vallahi, nëse njeriu ndalet dhe mediton çfarë kujdesi është duke bë Allahu xhallahu ala për çdo njeri prej nesh, ne me kokën pe sejdës nuk do ta kishim ngrit. Mirë po i madhi Zot xhallahu ala na ka obliguar me pak, edhe na ka dhënë shumë subhanahu wa taala. Elus Allahu xhallahu ala që të bëmi për atyre që falenderojnë atë, që gjuha e tyre vazhdimisht të thot elhamdulillah për çdo mirësi.
Tërgohet në transmitime ju vëllezër se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjën e parë kur i hapte syt në mëngjes thotë elhamdulillah alladhi ahyani ba'dama amatani, falënderimet i takojnë Allahut i cili më ngjalli pasi që isha në gjumë i vdekur. Ai fjalën e fundit që thonte para gjumit thonte elhamdulillah alladhi at'amani wa saqani wa kafani wa awani, falënderimet i takojnë Allahut i cili më dha ushqim, më dha pije dhe më dha vend ku të strehohem. Pra e falemderon të Allahu në fillimin e ditës, e falemderon të Allahu në mbarimin e saj. A i alehi salatu vë selam sa e që i binte një gjë e mirë, thonë të elhamdulillah, e ledhi bi njëmë të hitë ti mësalihat, elhamdulillah që mirësin e ti plëcohen të mira, e kur e godit të një sprovë në jetë, thonë të elhamdulillah jala kulli hal, për sëri falemderimi të kun Allahu në të gjitha gjendjet. Allah është ai i cili falenderohet në të mira edhe në vështirësi. Allahu xhellahu ala është ai i cili e falenderon qijet edhe toka. Wallahi ju vëllezër, nëse do të na kishte pas gjuhë dielli edhe do ta kishim pyet atë kë e adhuron ti, do thot Allahun, hëna Allahun, qielli Allahun, toka Allahun, por edhe qimtyrët e tua e madhrojnë Allahun subhane. Siç ka thënë Allahu, vetëm se një pakicë e njerëzve dhe xhinëve nga gjuha të cilëve del mosnjohja e Allahut subhane. Subhane wa ta'ala. Të ndëruar vëllezër, deri sa njëri për djetarëve një ditë për ditëve ishte duke esë në një shketëtir, e pa një kasollë të vjetër, dhe nga jashtë e digjoj dikënd një zëtë lodhur duke thënë elhamdulillah që Allahu xhellahu ala më ka dallon nga shumica e njerëzve. Ki djetari thot, thash në vete, a thu valë, qka ka ki njeri që e falenderon Allahun dhe thot që Allahu më ka dalu nga shumica e njerëzve, kur unë e shoh sa jeton në mesin e një shketëtire edhe mbrenda një kasolle e të vjetër. Thot kur hinë aty mbrenda, çka të shoh, thot e pash një njerëz të verbër. E pash thot një njerëz të verbër edhe me shumë të meta të tjera. Pastaj unë i drejtova atij dhe i thash, o filan, para se të hinë në këtë kasollën, të dëgjova se thaje elhamdulillah që Allahu më ka dalu nga shumica e krijesave. O filan, me qka të ka dalu Allahu, kur ti je duke jetu në mesin e kse shketëtire, kur ti je duke jetu në mesin e kse kasole, dhe Allahu ta ka marrë shikimin, atëherë ai njeri, o ju njërës, o ju vëllezër që njef Allahu subhanu wa ta'ala dhe madhërinë ati, tha, o ti robi Allahut, pa nuk më ka dhanë Allahu gjuhë falemderuse, pësa njërës dhe kanë të mera dhe zdinë të thonë elhamdulillah. A jenë shumica njerëzve që zdin të falendojnë Allah, unë thot ki djetari i tashpo, për elhamdulillah që Allah më ka dhanë gjuhë që të falendojnë atë. Tha o imam, o ti njeri i mirë, kësa njerëz në dynja nuk jadin shikirit Allah, subhanët, nuk e falendojnë Allah me zembër. A i thot i tha shumica, për tha elhamdulillah që Allah më ka dalun nga shumica e njerëzve. Andaj o ju lezër, ne nuk i dim mirësit e Allah u gjellëvala që ne ka dhanë. Dhe ne realisht shumica njerëzve nuk din që ta falenderojnë atë subhane. Dhe ashtu si që ka thana i vetë në Kur'an, wa kalilu min ibadi e shqekur, dhe pakica e robërve jenë falemderus. Mirë po dijeni o ju robër të Allahut, se lojet e falemderimit jenë të ndryshme. Njëra për tyre ta falemderojmë Allahu xhellahu ala me gjuhë duke thënë elhamdulillah. Tjetra ta falemderojmë Allahu subhane wa ta'ala me zemër duke e di se çdo mirësi që na rrethekon, që e dim apo nuk e dim, është vetëm prej Allahu subhane. Dhe e treta prej llojeve të falënderimeve është që të gjitha gjymtyrët që na i ka dhënë Allahu xhellahu ala, ne ti harxojmë ata në bindje ndaj urdhave të Allahut azza wa jalla. Që do thotë ju vëllezër, dhe me këtë do ta përfundojmë këtë hutbe të xhumas, derisa një natë prej netëve Aisha radhiyallahu anha, nëna e besimtarëve, e shihte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke u falë në namaz. I anjëshin këmbët në namaz duke lexuar për Allahun subhane. Pasi që e përfundoi namazin, Aisha radhiyallahu anha i tha: "Ya Rasulullah, khaffif ala nafsik, o i dërguari Allahu, lehtësoja vetvetes." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e tha një fjalë madhështore, ju vëllezër: "Afala uhibbu an akuna 'abdan shakura?" A nuk dëshiroj unë që të jem rob falemderues? Ja Allah, o ju vëllezër, mos mendon ndonjëri për ne se falemi se kemi borx. Se në borx më një pakujmë në Allahut azza wa jall. A ka ndonjë mundësi që ne t'ja pakujmë borxet Allahut të madh subhane? Wallahi, wallahi, ne falem o ju vëllezër që ta falemderojmë Allahun subhane wa taala për mirësi që ne ka dhanë, para se ta ndjejmë në vetë tona se vallahi kemi një borx
falim elhamdulillah pagova borgji. Jo vëllezër, ne falenderojm Allahun azza wa jall. Andaj siç e kemi përmend shpeshherë, pasi që japim tekbirin fillestar në namaz, gjën e parë të cilën e lexojm surën El-Fatiha ku themi elhamdulillahi rabbil alamin. Falënderimet i takojnë Allahut Zotit të botrave. Pra ne nuk i bëm ruku Allahu vetëm që ta falënderojm. Ne nuk i bëm sejdë Allahu subhanahu wa taala vetëm që ta falënderojm. Dhe ne nuk qëndrojmë në kam në namaz për Allahun vetëm që ta falemdërim atë subhane wa ta'ala. Mirëpo ne kur nuk do të kemi mundësi ta falemdërim atë Zot Gjelle Gjelal. Oj vëllezër, këshilla e fundit për vete dhe për ju është këshilla e Lukmanit alaihi salam, i cili një ditë prej ditëve i tha djalit të tij: ja bunej, anishkur lillah, o biri im, bëhu falemdërues dhe Allahut. Oj ju baballar, mësoni fëmijët e ju ta falemdërojnë Zotin. Vallaj ka për me arë një ditë, kam për me ju falenderu dhe ju. Mësoni fëmijët e ju i të bëhen mirë njohës dhe të mirave të Allahut, që të jenë të nesër me mirë njohës dhe të mirave të juaja. Elus Allahum Gjellewala, që të nabën vazhdimisht falenderu dhe ati subhanu.